Atëherë, unë fatikisht qëllimi që unë ika në Itali ishte për të ndjekur karrierën time si futbollist. Pavarësisht që unë kam shkuar në moshën 17 vjeçare. Ndërkohë luaje më përpara me? Po, luaja këtu me akademinë e UT-s, normalisht. Shkova atje, Nëse është i daltindja? 86. 86. Brezi këtyre, Lilës, Bakajt, Sefës, apo jo, Jukës. Po, Lilës, Andi Lilës, akademik. Dhe normalisht shkova atje, depërtova mirë, ishte në atë kohë Perugja ka qenë në Serie A. 2002-2003 vitet apo jo? Në 2003, 2002-2003. Edhe shkova atje, normalisht atje ka qenë Gaucci president, i famshmi, Ermano Pironi drejtori që ka mik. Kush ka një president i Perugjës? Jo, ai është ti për thu për presidentin e Fiorentinës. Marini. Edhe atëherë ka qenë me shok Nakataja, ka qenë Zemaria, Materazzi, domthonjë që ishin. Edhe unë fatikisht në shkova deri te Primaverat e trit e Perugjës. Ata Primaverat kanë deri 21 vjeç apo? Jo, deri në 19. Deri në 19, deri në 19. Edhe kontratë profesionale, gjitha me rrogë me gjitha.